Lutje për falje, pastrim, mbrojtje dhe fillime të reja. Lutu me mua, atë qiellor, unë vi para teje me përullësi në emrin e fuqishëm të Jezus Krishtit. Para së gjithash të kërkoj falje për çdo mëkat që kam bërë me vetëdije ose pa vetëdije, me fjalë, me mendime, me vepra ose me mosveprim. Më pastro me gjakun e çmuar të Jezu Krishtit dhe krijo tek unë një zemër të pastër. Ashtu siç është shkruar, shqyrto më Perëndi dhe njihe zemrën time, provoje dhe njihe mendimet e mia, shikon nëse ka ndonjë rrugë të keqe tek unë dhe mu udhëhiq në rrugën e përjetshme. Psalmi 139. O Zot, le të ngjitet lutja ime para teje si temjan dhe ngritja e duarve të mia si flijimi mbrëmjes. Ver një roje mbi gojën time, o Zot, ruaj portat e buzëve të mia, mos lejoj që zemra ime të anojë drejt së keqes. Psalmi 141. Mbaj sytë e mi të drejtuar te ti, sepse vetëm te ti gjej strehim dhe shpëtim. Të lutem, më mbro me krahët e tu, më mbulo me gjakun e Jezu Krishtit dhe vendos angjit e tu rreth meje, rreth familjes sime, shtëpisë sime, punës sime dhe gjithçkaje që ti më ke besuar. Asnjë armë e përgatitur kundër nesh të mos ketë sukses dhe çdo plan i armikut të bjerë për tokë. Në emrin e Jezus Krishtit, unë shpall se çdo sulm, çdo kurth, çdo mashtrim, çdo pengesë dhe çdo plan i të ligut prishet. Çdo frymë që kërkon të sjellë frikë, përçarje, sëmundje, humbje, vonesa ose shkatërim, e urdhëroj të largohet dhe të lëshojë vendin. Çdo vepër e errësirës, çdo ndikim demonik dhe çdo forcë që përpiqet të pengojë vullnetin e Perëndisë në jetën tonë, e dërgojmë në humnerën që Zoti ka caktuar për to, që të mos kthehen më e të mos kenë më asnjë ndikim. O atë, hap dyje që askush nuk mund t'i mbyll dhe mbyll çdo derë që nuk vjen prej teje. Beko çdo fillim të ri që ke përgatitur për ne. Drejto hapat tanë, na jep urtësi në çdo vendim, favor para njerëzve dhe paqe në zemrat tona. Le të mbushet vetëm plani yt i shenjtë në jetën tonë dhe çdo plan i armikut të dështoj. Fjala jote thotë se ti je bariu ynë dhe nuk do të na mungoj asgjë. Ti je streha dhe fortesa jon, ndihmë që gjendesh gjithmonë në vështirësi. Prandaj ne nuk kemi frikë, sepse ti je me ne. Të falenderojmë për mëshirën, faljen, mbrojtjen dhe besnikërinë tënde. Ty të qoftë gjithë lavdia, nderi dhe adhurimi sot dhe për jetën e jetëve. Në emrin e fuqishëm të Jezus Krishtit lutemi. Amen.